qendrestar, mi mbrëma. Të flasësh mbas fjalimit të një vajze të mrekullueshme, të një studente të drejtësisë, dhe do dëshiroja që të gjithë fëmijët tan, niprit, mbesat, kudo që janë, 33 në shtishin Shqipëri të ndërtoshin Shqipërinë. Po ja që ky regjim po shpopullon për ditë, për javë, për muaj, për vite Shqipërinë nga 33-at. Un po vi tani nga Peqini, nga Beçi dhe është për të ardhur keq. Është për të ardhur keq, jemi në një periudhë të vjeljes së ullirit dhe nuk ka njerëz për të vjelur ullit. A e kuptoni çfarë ndodh në këtë vend? Në një kohë që në kohën e qeverisë Partisë Demokratike, në kohën e Zotit Berisha si kryeministër, kujtohet vitit 2006 kur për herë të parë u lançua nisma për subvencionimin e drurëve, frutor, arroreve dhe të ullive, dhe të gjithë e fshatarëve tonë, të gjithë Shqipërinë, u dha nga një 5.000 lekë vjetër për rënjë të ullit, dhe të gjithë Shqipëria u mbush me ulli aty ku rritet pema ullirit. Dhe sot ne nuk ka mundësi që këto prodhim të cilët u mbollën nga në kohën e qeverisë sonë, të vilet. Pse? Sepse s'ka njerëz, sepse kjo qeveri e shpopulloi vendin. Tani të nderuar qendrestar, falënderimet më të mëdha për ju. Respekti më të maksimal për ju. Fjala e presidentit të Arshit Amerikës, Donald Trump, i cili në momenti që u plagos, që ofse i kujtohet, edhe duke rëzuar, thoshte, luftoni. Dhe ju, këte keni bërë, këte du të bëjmë gjithë si opozitarë, dhe pa diskutim që fitoria do i përkasi qytetarët shqiptarë dhe popullin opozitar në vitin 2025. Të nderuar qendrestar, jemi në momentin të cilët po diskutohet buxheti, do të diskutohet buxheti i shtetit dhe ditën e hetë u diskutua buxheti faktik. Ju e keni parë që të gjithë që kjo majorancë nuk donte që të ishte opozita në parlamentin shqiptar për diskutuar për buxhetin faktik të vitit 2023, sepse nuk do donin që të dilin lakrat sheshit të pistiqeve të vjedhur të cilët kishin bërë ato për shpërdorimin e fondit të buxhetit 2023. Të njëjtë gjë donin që edhe mos ishim ne në buxhetin që diskutoi për vitin 2025. Tani, sot Zoti Berisha ka mbajtur një fjalim të cilët u bë gati 3 javë që zbërthen të gjithë detajet buxhetin e shtetit. Dhe sot ka folur për sa i përket çështjes së ndërtimeve në gjithë Republikën e Shqipërisë, por veçanërisht në Tiranë. Unë kam qenë një ndër deputetët që e kam denoncuar përpara 2 vitesh, ku këtu në Tiranë po bëhet batërdia nëpërmjet ndërtimeve në aparat e krimit të organizuar dhe të korrupsionit. Është e pafalshme që ndërtohen për çdo vit miliona metra katror ndërtim, në një kohë që qarkulloi rreth 4 miliard euro në vit në sektorin ndërtimit, dhe nga këto vetëm 840 milion euro janë që kalojnë nëpërmjet sistemit bankar, që do thotë rreth 3.2 miliard euro nuk janë nëpërmjet sistemit bankar, që do thotë janë paratë të trafikut të kokainës, të bandave dhe krimit organizuar, të mbështetur nga politikanët dhe nga kjo qeveri, dhe sigurisht edhe paratë të korrupsionit. A ka logjikë ekonomike që të kesh rreth 70.000 banesa bosh këtu në Tiranë? Çfarë tregon kjo? Tregon që pa diskutim që këto para janë para asetë të ngrira të ndërtimit nga aparatet e korrupsionit dhe të trafikut të kokainës. Dhe këto nuk, trafiku kokainës nuk bëhet absolutisht pa mbështetjen e politikës, pa mbështetjen e forcave të cilët do duhet të luftojnë qoftë drejtësia dhe qoftë policia. Dita e djeshme pati një lajm tronditës në Spanjë, ku shefi i krimit ekonomik të Madridit u kapën vetëm në banesë 20 milion euro, 1 milion euro në zyrën e tij. Pra që tregon që trafikantët pa mbështetjen e shtetit apo të pushtetit apo të politikanëve s'ka se si të bëjnë trafik kokaine. Gjeni në portin e Durrësit ka rreth 2 vite që nuk kapën 1 kilogram kokainë. 1 kilogram. A thua ti sikur nuk kalon kokaina aty? Pa diskutim, që kemi aty e kalin. Tani, për sa i përket korrupsionin e Bashkisë së Tiranës. Të gjithë noshta keni informacionin, por unë kam lexuar me shumë kujdes ku prokuroria antimafias së Katanzarës, prokuroria antimafias së Katanzarës, Nikola Grateri, i cili në përgjimet e prokurisë së Katanzarës
edhe Ndrangheta, i cili do investonte këtu në ndërtimin e kullave në Tiranë, nuk i shpëtonte dot 20% për t'i marrur. Dy biznesmen të Catanzaros, Antonio Gallo dhe Antonio Spicelli, ishin dy personat të cilët janë përgjuar dhe u kapën dhe nga prokuroria Catanzaros në operacionin Profili Ulët nga prokuroria antimafias u arrestuan 13 persona dhe 35 persona të tjerë të cilët u hetuan. Dhe kjo tregon që të gjithë biseda bëhej se si personi me emrin Niku, i cili përkiste pa diskutim lidhjen me Erjon Velin, ishte ai të cilët do negocionte për ndërtimin e kullave këtu. A ka logjik të ndëruar qendestar që ka vajtur 1 metër katror ndërtim, për shitje, për banes në blok 4.000-5.000 euro, në një kohë që 10.000 euro nuk gjen 1 metër për dyqan. Në një kohë që sot një çift i ri, një djalë i ri dhe një vajzë e re të martohen, i duan 65 vjet me rrogën me pagën e sotme për të marrë një banes. Kjo është e tmerrshme. Dhe kurse këto i ngrinë asetet e tyre në këtë lloj forme. Prandaj qendresar, është imediate që ne të jemi të gjithë bashkë luftojmë për zgjedhjet e vitit 2025. Tani, përsëri, për sa përket abuzimit me buxhetin e shtetit. Ju kujtohet që na akuzonte opozita të hershme, qeverinë tonë të zotit Berisha, thoshte që keni administratë të fryrë. Në një kohë që ditën që ka ikë Partia Demokratike nga pushteti 2013 dhe kryeministri zoti Berisha, e kemi lënë të gjithë administratën shtetërore dhe të gjithë komunët dhe bashkitë me 360 njësi vendore, 128.000 të punësuar. Sot kemi 187.000 të punësuar. A e kuptoni? Në një kohë që reforma administrative që u bën vitin 2015, argumenti i vetëm ishte që do të kursejmë rreth 60 milion euro dhe do të shkalojmë në investime. Në një kohë që ndodhi që u rrit punësimi me 50% të punëtorëve në të gjithë administratën. Në një kohë që reforma administrative e kësaj majorance nuk solli përmirësim të jetës qytetarëve, qoftë në qytet dhe qoftë në përfshatra. Në qytet u rritën taksat vendore të gjithë familjeve në qytet, ndërsa në fshat kemi disa taksa. Sot fshatarët tonë në gjithë Shqipërinë paguajn taksë gjelbrimi, miqtë mi. A ka taksë gjelbrimi të paguash në fshat? A ka nevojë fshatari kur pasë gjithë ato gjelbrime të paguajn taksë gjelbrimi? Kjo është të mërshme, pse? Sepse ka jonxhën, ka gjelbrimin e tyre e shikon, po të paguajn taksë. Paguajn taksë pastrimi, në një kohë që nuk realizohet taksë pastrimi në fshat. Paguajn taksë ndriçimi. A thua ti ka ndriçim në fshat dhe paguajn taksë ndriçimi fshatari? Paguajn taksë varrezash, taksë arsimi dhe taksat edhe taksat e tokës. 6 taksa që paguajn fshatarët e tjerë. Në një kohë që ato nuk ka mundësi as të kenë të ardhurat e tjera, në një kohë që toka nuk punohet, se s'ka fuqi kush ta punoj. Dhe në një kohë që të gjithë shumica 33 ikin ose në Italinë e Jugut për 3 muaj ose në Greqi për të marrë para për të jetuar muajt e tjera. Kjo është të mërshme, miqtë mi. Vazhdojmë tej. Tani, shikojni çfarë trumbetojnë sot Rama dhe gjithë majoranca, që thonë për buxhetin e vitit 2025. Përsëri, për sa përket numrit të punësuarve, kanë lënë 1.100 vende bosh tani përse për vitin 2025, të cilët do duan përsëri të rrisin numrin të punësuarve, të patronazhistëve të tyre. Në një kohë që diskutojmë për buxhetin e shtetit, që thot ju e lat me 2.8 me 3 miliard euro, to ka çuar me 8 miliard. Në një kohë që thonë që janë rritur 80% buxheti i shtetit. Sigurisht është rritur buxheti i shtetit. Po buxheti i shtetit në momentin që është rritur, ku shkojnë ato para? Nëse këto shkojnë për pensione, shkojnë për investime dhe këto investime nuk vjedhen, nuk ka korrupsion, sigurisht ne jemi me të gjithë të dyja duart që të shkojnë ato investime, por nuk shkon kështu dhe nuk është e vërtetë një gjë e tillë. Këto para shkojnë ose për oligarkët e tyre, në një kohë që në kohën e zotit Berisha dhe Partisë Demokratike, 1 kilometër rrugë, dhe në mos gaboj, 10 milion euro ka shkuar 1 kilometër rrugë e rrugës Kombit, në një kohë që sot është 20 milion euro, 22 milion euro, 1 kilometër rrugë këtu, në një kohë që rruga që do bëhet nga Elbasani në drejtim të Legët të Rogozhinës, do jetë 9 milion euro që në rrugë fushore dhe është në gjurmën që është tani. A e kuptoni çfarë po ndodh? Kjo është të mërshme. Pra ne të nderuar qendrestar, unë ju kërkoj vetësime, kolegëve të mi
që janë deputet, që të vazhdojmë rezistencën fort dhe të jeni sigurt që viti 2025 do jetë një vit i fitores së Partisë Demokratike, opozitës bashkë me aleatët e saj. Ju faleminderit. Tani lejoni që t'i jap fjalën në ditën e 315 doktor profesor doktor Sali Berishës dhe sigurisht